Një foshnjë vetëm 5 ditë shëndëroj jetë në maternitetin e Vlorës. Ngjarja ka ndodhur 2 ditë më parë, ndërsa këtë të diel u njoftua zyrtarisht nga policia se mjekja neonatologe i Dajete Cane është vënë në ndjekje penale. Ajo dyshohet se ka kryer mjekim të pakujdesshëm ndaj foshnjës. Mjekes 53 vjeçare do t'i duhet të përballet tani më me drejtësinë. Kallëzimin për të e kanë bërë prindërit e foshnjës.